Zoti Balla, Dritan Metaj, për cilin e përmendët shefi në komisariat të arrestuar, ishte emëruar para se të merreshit ju detyrën në mars të vitit 2023 si shefi komisariatit Kurbini. Unë kam informacion që një muaj para se të arrestohej, juve, një informacion i pa konfirmuar, ju ka ardhur që për emërimin e këtij personi, para se ju të merrni detyrën, si shefi komisariatit Kurbin, ishte paguar një vlerë prej 150.000-200.000 euro. Pas arrestimit të këtij personi, a keni mësuar sot kujt janë paguar këto lek për emërimin e Dritan Metajt si shefi komisariatit Kurbinit, i cili në deklarimin pas ju arrestua, i punë shumë e mirë policisë shtetit dhe e spakut, tha që unë gzim qelen e kam shok dhe normalisht do t'i shërbej. Do më lesh përgjigje? Nuk do ndërhy. Unë mendoj që një prej problemeve 30 vjeçare të policisë shtetit është janë ndërhyrjet në emrime. Politike? Po, të gjitha formë, edhe kriminalin e së dorë. Dhe prandaj, brënda pak jave me shprez pa umbyllur ky sesion parlamentar, më në fund, Shqipëria do të ketë një liq të ri të policisë shtetit, i cili zhvesh ministrin, politikën nga çdo lloj ndërhyrje në emrime. Kjo ka qenë dhe arsyeja që i kam kërkuar drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit që të bëjmë një skaner të gjitha emrimeve të bëra deri më tani. Por rrisia e ligjit të policisë shtetit është që ne do të kemi komplet një koncept të ri të emrimeve në policinë e shtetit që të bazohen tërësisht në meritokraci, në një sistem vlerësimi performance dhe të një këshilli emrimesh dhe të një komisioni që vlerëson karrierat brenda policisë shtetit, por që është i pa depërtueshëm nga të gjitha ndërhyrjet. Informacioni që ju thoni apo informacionet tjera janë informacionet të cilat duhet domosdoshmërisht i verifikoj spaku, i verifikoj agjencia mbikëqyrjes policore, dhe që në këtë aspekt unë mbështes çdo lloj hetimi, por unë po fola këtu për ilaçin. Dhe kam shumë besim që ky ligj i ri, për të cilën kemi punuar intensivisht për muaj me radhë, nga shtatori i vitit kaluar, dhe themi konsultën e fundit e kemi bërë me kolegët spanjoll, të cilët kanë një polici e tyre vlerësohet si nga më të mirat në Europë. Kemi marrë për tyre pjesën që lidhet me sistemin e gradave. Shqipëria ka drejtim tani një sistem gradash që vështirëson rienergjizimin e udhëheqësisë policisë. Do ndryshoj sistemi grada? Po, do ndryshoj. Për të dhënë mundësi, përfshirjen e njerëzve më të ri edhe për të dhënë mundësi një karrierë qoftë më të shpejtë, por e rëndësishme është një karrierë të bazuar tërësisht në rezultatet dhe në performancë.